Përkrahja e qeverisë ndaj biznesit përmes lehtësirave fiskale, krijimit të klimës së nevojshme për zhvillimin e sipërmarrjeve, po krijon vende të reja pune dhe po gjeneron të ardhura për ekonominë lokale. Kryebashkiaku Gledja Llaka, i shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, u ndalu në Biznesit pranë zonës industriale të Elbasanit, ku pan nga afër punën që po kryhet aty. Gjatë një vizite në fabrikën e tekstilit Muka, u vu theksi tek rritja e aktivitetit të kësaj fabrike, duke eksportuar me sukses jashtë vendit markën. Kryebashkiaku u ndal edhe në kompaninë Granitis, e cila prej vitesh ushtron aktivitetin e saj në zonën industriale të Elbasanit, ku krahas tregut vendas furnizon dhe tregjet europiane me lëndë ndërtimi. Gjithnjë e më shumë fabrikat në vendin ton po prodhojnë produkte made in Albania, duke qenë modele të mira edhe për promovimin e vendit ton.